Dje po bisedoja me Agajnë dhe nuk e di rrëshkita në filozofi dhe bëra një zbulim shumë të qartë se çfarë është humanizmi. Humanizmi është trupi dhe kthimi te kultura e trupit. Sepse të gjitha raportet janë inkorporuar aty si një gjuhë pa fjalë. Njoftja e gjithë këtyre nuk është gjë tjetër veç se shkatrimi i dilejit të vërtet që ne kemi në kulturën tonë, pra shkatrimi i vonesës së vërtet që ne kemi në kulturën tonë, në marrëdhënien me trupin, që është quintesenca e çdo kulture të ardhshme të mundshme, sepse është ai që ka të gjitha llojet e raporteve me gjitha llojet e mjediseve, të afërta dhe të largta. Pra, bërthama e humanizmit është trupi. Kur themi duhet të jemi human ndaj të tjerëve, çfarë themi? Po, çfarë themi? Do të themi që Mrenda me konë human me vetën. Jo, çfarë themi? Do kujdesesh për tjetrin që të ketë haj, të shkollohet, të ketë gjithë kushtet që ai të jetë njeri. Dhe këtu përfshihet e drejta natyrore, që nuk është e drejtë ligjore, është një drejtë tjetër, që këto të dyja kur shfaqen ballë për ballë, janë një sfidë shumë e madhe si ato sfidat që na jep Agaj. Po se njëri është edhe konstrukti që ka kriju njeri, edhe tjetri është natyrore. Po. Edhe që ato dy nuk janë 100% në vetën. Tani unë jam kurioze, çfarë pyetje shketi rreth kësaj që shpjeguam, që të rifutem edhe një herë via de retour, në me kthim të për... Po. Unë edhe jam të menu për krejt sisteme që diktatura e trurit tem mi ka arrit, mi ka punu me qyto 36 vjet. Tani, në këtë pikë, unë pse isha një moment agresive ndaj teje. Njerëzit hanë mish dhe kjo është një vonesë. Kjo është një vonesë. Civilizimi modern ka hedhë në treg idenë që njerëzit mund mos hanë mish. Që funksionon, po vyn kohë. Po. Mirë, po problemi është që direksioni nga vjen kjo hipotezë, të cilën unë kam shumë shatar që maj në izog pule, në ishu dhe thonë, ne shumë rrallë hanë mish. Jo se s'kemi, po. Se du, kemi që të hanë. Edhe prind të mirë, rrallë kanë hanë, kanë thonë, njëherë në mujtë ka pas mish. Po, në gjë, sepse i kanë bimët edhe organikat, i kanë ato që të gjitha vetë. Qashtu. Tani fakti që mua më shfaqet ky stimul, se ky është stimul, pavarësisht se është human sigurisht, sepse është me raportin e trupit që thamë. Edhe me ndjenja, me mendimet të... Ky stimul organik, pra shumë i mirë, mua më vjen nga një sistem që nuk njeh asgjë përveç interesit dhe paras. Dhe që ka shkatruar një pjesë të mirë të gjithë zarzavadeve dhe frutave që ne ham. Dhe unë kam frikë që ti besoj këtij stimuli në mënyrë a priori, përderisa nuk më siguron një debat mbi faktin se ku do shkoj unë kur të largoj këtë gjë? Po, okej, po kuptoj. Sepse kam eksperienca të frikshme nga ky stimul, siç është komunizmi, siç është pandemia, po, dhe e kuptoj që ai krijon këto diferenca ose këta stimuj, për shembull, komunizmi ka ardhur me një stimul që është më human i botë. Vllazëri, barazi, etj. Pra stimuli, fairness. Po, fairness. Dhe u fut në dilejin tonë, që ishte trashëgimia, kultura jonë, në atë mënyrë të tillë që krijoi konceptin që ka studiu një Eva është Eva, do të më kujtohet mbi emri, konceptin e kiçit, kiç. Krijon një kiç. Çdo të thotë kiç. Domethënë, në shoqërinë tonë shfaqet një pikturë e cila nuk ka qenë kurrë në traditën tonë. Aq vulgare, aq skematike, aq e tmerrshme që dhe fëmia, o zot më fal, se dhe fëmijët pikturojnë më bukur. Po si u bë kjo? Pikërisht me një a priori delay. Do me thonë, futem a priori në delay. Futem konceptin e vonesës dhe intervenoj me vrull aty, pavarësisht viktimizimit njerëzor që shkaktoj, dhe bëj dy gjëra. Përgatis një mjedis të ngjashëm nga pikpamja e ndjeshmërisë me timin, që s'ka ndjeshmëri, në bazë të konceptit më të lartë të ndjeshmërisë, që ka rrugën e vetë për të arritur, se s'është se s'do arrihet. Qashtu. Që s'është se s'do arrihet. Por
e bëj këtë gjë në një mënyrë kaq radikale sa shkatroj gjithë naturalitetin e zhvillimit, si me të bëhen ty shaçi, të them, ti ke një organ që ka probleme dhe unë do të çaj gjithë trupin, vap, rikonstruktor. Pra, unë nuk jam kur kundra asaj që don ti. Puna është çfarë environmenti mjedisi ke përgatit ti që kjo të ndodhi. Dhe kur kjo nuk ndodh, ti dhe nuk e kthen syrin fare nga përgatitja e kushteve që të ndodhi ngjarja, vetë ngjarja është kriminale, sepse ti se din që ajo mund të përdoret, sepse ti e ke marrë si fe atë, siç nuk e dinin ata që e morën këtu. Prandaj po them që Franca e para reagoi ndaj vonesës, vonesa është një element konstitutiv. Mos kujto se eksklusiviteti një gjetje është i joti. Rastisht ka ardhur këty. Ka ardhur në mënyrë qëllimshme, të paqëllimshme, organike. Po, sigurisht. Po kjo ty të hap jo vetëm progres, po ty të hap sfida të jashtëzakonshme. Nuk e di për shembull një doktor, nuk e di në Shtetet e Bashkuara siç zbuloi tani apo një. Jo, ishte më duket zbulim me avull apo me teknologji, jo, një energji e re. Një energji e re që është duk gjithë rendin e energjisë dhe gazin e gjitha. Jo e të morit vesh i vdiq në një mënyrë të çuditshme. Në laboratorin e kërkimit të tyre. Pra, nga ku kthehemi nga ana tjetër, është dhe çështja e ruajtjes vetes. Shiko se sa gjëra ndërtohen në një strukturë që duket aq e thjeshtë. Dhe në qoftë se ti do ta marrësh këtë sfidë, ti ke një sfidë shumë më të madhe se kjo. Që është sfida se çfarë do hanë njerëzit. Po, qashtu edhe me siguri ajo është shumë e rëndësishme me menu edhe për ta. Çfarë do hanë njerëzit? Sepse me hi aty në çatem për shembull me logjik vetëm temën e veganizmit, në 80% të ushqimit që kishin mujt me hangër njerëz, jena momentalisht tu e jep aty në kafshet që i prejmë. Edhe pej 100 kaloria që i shejmë kafshëve, mbesin më në fund 20 kaloria që i han njeri. Do me thonë edhe efektiv nuk është mo, sistemi që jo momentalisht. Para 50 vite, para 100 vite ka funksionu. Po qish funksionon sot, jena tu hargju ma shumë kaloria edhe ushqim, për me pas ma pak mish në rezultat për njerëzit. Jo se, falë që po nërhy, po është absurd edhe fakti që unë e besoj këtë që sa po thati. Unë se ka pak të ju po bëni që ushqimi të ketë më pak kalori? Jo. Këtë thot, në më thanë, ta në ushqimin që ne i japim kafshve, po e faj konceptin, në këtë sistemin që ne jeton, ta në ushqimin që ne japim kafshve, një pjesë shumë e madhe, 80% e këti ushqimit mund të hashim ne, edhe po ja hekum vedit, edhe unë po shtoj diçka tjetër, ne po hiperprodhojmë mish, që në rastin, që në tonë rastit, ajo ushqim o riciklohet edhe rietiketohet për më rishit në treg, sepse ose tretet. Pra, është një prodhim që nuk ka asë një logjik, në sensi që në qose ne kena 10 persona, ne po prodhojmë ushqim për 20 persona, po në fakt jena 10 persona. Edhe që ato 20 persona, qaj ushqim për 20 persona, mos me pa prodhu me produktet kafshë, po me natyrore, kishim mujt me ushqy 8 herë që ato 20 persona. Njerëzit. Se në qatë procesin tu i ushqy, tu i prej, hupim 80% e kalorive që kishim mujt me ushqy njerëzit.